Në vitin 2006, bashkëthemeluesi e kompanisë Twitter, Jack Dorsey, bëri postimin e parë. Rrjeti social mbush 15 vjet këtë muaj dhe postimi original aktualisht ka arritur të marrë 2.5 milion dollar në një ankan në internet. Ajo që filloi si një mikroblog me 140 shkronja është ndërruar në një megafon për personat e famshëm, udhëheqësit botëror dhe aktivistët në të gjithë botën. It has literally been, you know, kind of that digital. Ka qenë thjesht një platformë digjitale ose sferë publike ku njerëzit mund të komunikonin. Platforma është e thjeshtë dhe përdorimi i saj është shumë i lehtë, gjë që është ruajtur gjatë gjithë kohës, thot Diray Murthy, profesor i Universitetit të Texasit në Austin. Profesor Murthy, autori dy librave për Twitterin, thot se ekziston një nivel i caktuar i demokratizimit që mbetet tërheqës për përdoruesit. People being able to be very candid. Njerëzit mund të jenë të sinqertë dhe të marrin përgjigje shumë shpejt, madje edhe nga njerëz që përndryshe kurrë nuk do të mund të merrin një reagim, thot ai. Shpejtësia dhe shkalla me të cilën lëviz informacioni në Twitter ka luajtur gjithashtu një rol kryesor në lëvizjet sociale nëpër botë. The Black Lives Matter movement founder. Themeluesit e lëvizjes Black Lives Matter thonë se kjo lëvizje nuk do të ekzistonte pa mediat sociale. Padyshim Twitteri ishte gjithashtu një katalizator i lëvizjeve gjatë pranverës arabe, revolucionit të bora në Rusi, lëvizjeve të protestave në Hong Kong dhe atyre në Ukrainë, thot Sinan Aral nga nisma MIT për ekonominë digjitale. Por premtimi për një komunikim të pakufizuar ka quar edhe në përhapjen e teorive të konspiracionit dhe dezinformimit, thot studiuesi Sinan Aral. We studied 10 years of their data. Ne kemi studiuar 10 vjetë të dhënave të tyre dhe zbuluam se lajmet e rreme shkuan më larg, më shpejt, më thellë dhe më gjerë se e vërteta në çdo kategori informacioni dhe ato lajmet e rreme politike ishin më virale, thot ai. Ky zhvillim rezultoi në ndalimin e një figure publike këtë vit. Unë mendoj se ata duhet të japin përparësi dhe të mendojnë se si në të ardhmen do të merren me ngritjen e një personi tjetër të ngjashëm me Donald Trumpin, thot Irina Raichu, studiuese e etikës në internet në Universitetin Santa Clara. Por në mungesë të rregullimit nga qeveria, zonja Raichu thot se Twitter ka një përgjegjësi për të moderuar përmbajtjen e platformën e saj. And it's going to be really hard. Do të jetë vërtet e vështirë për Twitterin që të veprojë në disa vende si lloji i platformës që unë mendoj se duhet të jetë, që mundëson shprehjen dhe komunikimin e lirë, thot ajo. Një gjë për të cilën shumë kritik janë dakord është se në 15 vjetorin e saj, kompania Twitter, që dikur e quante veten krah i fjalës së lirë, ka ende nevojë për